Porti i Durrësit po kthehet në një pikë për kalimin e palishëm të parave. Pas rastit të dieshëm, këtë të shtunë u gjetën edhe 25.000 euro të tjera të padeklaruara. Eurot ishin fshehur në një autobus që vinte nga Italia drejt Shqipërisë dhe u zbuluan gjatë kontrollit në pikën e kalimit kufitar. Ky është rasti i dytë brenda 24 orëve që policia zbulon shuma të konsiderueshme eurosh, burimi të cilave nuk dihet. Një ditë më parë në autobusin që vinte nga Bari i Italisë, u gjetën të fshehur një sasi prej 500.000 eurosh. Për këtë rast u ndaluan nga policia shoferi dhe pronari i kompanisë. Që prej ditës së djeshme, kontrollet në portin e Durrësit dhe në pikat e tjera të kalimit kufitar janë shtuar për të goditur raste të tjera të ngjashme.